I përzuni të gjithë, unë poshtë isha. Mbarova unë ça kisha debat të bëj, ika, dhe tavolina lart. Miri, unë të i pa, i përcolle të gjithë, një nga një, pam, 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 ikën të gjithë Miri, vetëm me Rogertin. Si iku Miri. Po e kam pa. Para Rogertit, Miri, jo po ti, unë si që isha lart, s'maj me me kë isha, thash prit një minutë, një tik me prap poshtë. Një të fillu me t'i fol me Rogertin, Mirë, a, do merresh me këtë tash apo do merresh me mua? A, mirë, mirë, merru me këtë, merru me këtë, iku. Thash Rogerti, aj s'doja, thash sa ti këtë i, hajde mirupafshim me ty. E di, e di. Nëse, se... S'du me fol për të tema. S'du me fol për të, për zotin. Unë, shif, ti edhe ju e Ela jeni kështu si tenxherja me kapakun. Jo, me ja, e ke gabim. Dani me fol veç për lojë, veç për kësi tema, kështu që ju dy për zotin ju shkon muhabeti. Jo. Unë sa herë vjen Juela, më fol për situata, unë Juela basta, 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 basta. Shkoj anej, vjen anej, tu, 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 o, ku, ku, s'kam qef. Po jo, më kjo temë hap veç prej asaj që në gjumë ne. E di, e di. Po pra, qef i madh me hap këto tema me ty. Apo si paske edhe bijamet me arush. Me bolin. A pse e kam parapri bolin. E ke manifestu. Po se ke ditë kush dhe sjell nga manifestimi. Ka ardhë vetë se ke sjell ti. A ke dalë prej shtëpisë me shku me marrë? Jo. E kam porosit vallai. E kam porosit. Ai ka ardhë vetë me kam. Edhe thash, e vetmja gjë që s'doja me marrë të madhe ishte ky që do merrshin gjithë. Ma bezdi e kam unë kur e marrë sa di. E di sa bezdi e kam unë? S'ka lidhje. Po, veç se të kam thënë bëj çfarë dush, puna jote. S'ka lidhje.